Surpriza të tjera Ina në horizont kemi pasur përveç atyre të motorrave, vajzës së luleve. Drejtoja në Si ke bërë vajzë? Pse duhet të them çfarë surpriza i bërë Ninës? Ina, të ka bërë apo jo? Uh, po, më ka surprizuar me një prank që më ngriu gjaku për pak, por uh, jam mirë, jam mirë. Asnjë gjë tjetër, ë? Asgjë romantike. Aty aty. Si keni kaluar ju të dy një herë? Pas Big Brother. Me thënë drejtën, më shumë i kënaqur jashtë Big Brotherit se sa aty brenda. Ma sa të kënaqeshit aty kishit gjithë shpinë kundër. Po ne ashtu jemi mësuar faktikisht. Në çdo emision që jemi kemi çdo njeri kundër. Jo, nuk e kemi gjithmonë. Ma, më keni në krah të paktën. Ja ta sqaroj se Kejsi pra. Nuk do të thoj këtë, nuk nënkupton këtë gjë. Sigurisht asnjëherë njerëzit nuk janë totalisht apo të gjithë pro, sikurse nuk janë totalisht kundër. Kemi pasur komente negative, kemi pasur nga ata që nuk na kanë mbështetur, kemi pasur dhe nga ata që na na kanë mbështetur. Këtë do të thosh. E kuptove tani pse kam zgjedhur Inën? Sepse për çfarë do të gabimi që unë bëj, pak korrigjon. Lon, të korrigjon. Bëj se nga të tjerët, ë? Ndërsa unë të paktën sido çado që thotë Ina them po. Unë them po gjithmonë dhe do mbështes. Unë nuk jam si të tjerët. Si kush të tjerët? Si të tjerë. Ti mbështet Kejsin. Sigurisht. Për çdo gjë ku jam gabim. Çdo femër do ta mbështesë si mashkull.